Korça u mbush me tinguj muzikor dhe atmosferë festive gjatë edicionit të parë të Lulu Fest, festivalin ndërkombëtar të bandave frymore. Parada e orkestrave nga Shqipëria, Kosova, Italia dhe Kroacia solli energji, emocione dhe një spektakël të vërtet në rrugët e qytetit. Sot kemi performuar vetëm 2 mashe, mashën e FSK-s dhe mashën San Carlo, për shkak që kemi marshuar. Mirë po nesër do luajmë edhe disa vepra shqiptare, edhe do jetë edhe një këngë shqiptare e cila është orkestruar për banda ushtarake. Është hera e dytë që vim këtu. 2 vite më parë ishim në Tiranë në festën e Flamurit dhe do të rikthehemi me kënaqësi sa herë që do të na ftojnë për të rigjetur tokën tonë, sepse ne nuk ndjehemi të huaj, ndjehemi si ju. Ne luajmë një seri marshesh brillante dhe për rastin interpretuam disa marshe që përfaqësojnë muzikalitetin e tokës sonë. Jam i lumtur dhe i nderuar që vi këtu. Është hera e parë që jam në Korçë. E njoh shumë mirë Shqipërinë, sepse kam qenë disa herë. Ishte shumë e bukur të shohësh të gjitha bandat të performojnë. Pa diskutim, muzika është bukuri, është harmoni dhe gëzim. Ndaj kur luhet muzikë, ka shumë lumturi që është gjëja më e bukur në botë. Interpretuam disa marshe të Evropës veriore. Nuk sollëm sot krijimet tona. Besoj se do të ishte një mundësi për një bashkëpunim evropian me njerëz të ndryshëm, nga vende të ndryshme. Udhtimi ynë ishte i gjatë, por do ta bënim përsëri. Ishte hera e parë që isha në Korçë dhe nuk e dinim që qyteti ishte kaq i bukur. Festivali mban emrin e Lulushit, artistit të madh korçar që la gjurmë të thella në artin frymor shqiptar dhe frymëzohet nga tradita e bandës historike Vatra, simboli i trashëgimisë muzikore të Korçës.